Sigurisht se gatove patronazhistët e Partisë Socialiste e ka shumë gabim në indeksin e korrupsionit. Unë dhe Bushati ose shokët e tu? Ëh? Apo qeveria? Apo ose shokët e tu? Tani ose shokët e tu, ja po ta them, ose shokët e tu. Ose shokët e tu që japin informacionin atje se fiton një projekt. Spiuro domethën. Ose që fiton një projekt se japin informacionin atje ku duhet. Ja jepin informacion. Kush po thotë që ka korrupsion? Kush po thotë që ka korrupsion? Ka sigurisht. Po e përsëris dhe njëra, ajo që është e rëndësishme. Mënyra si reagohet. Mënyra si reagohet. Po ka dhe ndani mërë. Po ju jeni të mbrojmë, apo luftojmë. Ju e mbronit, ne e luftojmë. Ndodhi kjo gjëra, prandaj votojmë. Ja po do shiten votat, do blihen votat, siç është. Se është turp të etiketoni një elektorat dhe një popull të tërë që shitet. Është turp ta bëni këtë gjë, mos e bëni më. Ka elemente blerje e votës, sigurisht ka elemente blerje e votës. Sigurisht ka elemente blerje e votës. Edhe të pak të një të PD-s, dhe të pak të një të PD-s, të pak të një të PD-s, mos u artikuloni për bandat dhe banditët. Mos u artikuloni. Të pak të një mos u artikuloni. I kanë më kalë. O, Zoti Plumbi. Jo, Zoti Plumbi, o, Zoti Plumbi, këtu, në banditët tuaj. O, Zoti Plumbi. O, Beno, në kohën e PD-s, a i zotria që ti e mban më gjatë në gojë si gjuhën tënde, që quhet Sali Berisha, i ka fut në burg një numër, unë nuk e kam me persona fare, vlaj Basho. E përmenda vetëm një herë, kur thash, mos ma bëj si të mos ma bëj. Mos ma bëj si të... I shkoj në zyrë banditët, shefi tënë. Këtë temë mos e artikulo me mua. O, për pëse këshu? Se jam që në 92-shin, në 91-shin, po jetë duke mbrojt të keshën. E dhe di shumë mirë se si është dërtuar me gjenezë. Je burë i mirë që mbrojt të keshën. Je dhe më fatë keshë. Po do t'a dish mendimin tim. Je dhe më fatë keshë se je burë i mirë që mbrojt të keshën. Edhe më keq. Po ku është e mbrojtur e keqes? Po dishe i keq? Po ku është e mbrojtur e keqes? Bravo. Po je prej 2 orësh këtë po bën. Një mbrojtës patetik i skeqes rrënjësore të këtij vendi.